shortliste që haja voglushe e cila emocionoi të gjithë teleshikuesit e Gjeniu të vogël 7 në televizionin Klan. Përfaqësoi Shqipërinë në Junior Eurovision 2016 me këngën Besoj. Në që shortlista fitoi edicionin e 52 të festivalit të këngës për fëmijë që i hapi rrug pjesëmarrjes në festivalin Europian të këngës për fëmijë, me tekst dhe kompozim të Pandi Laços dhe Adrian Hilës. Klesta interpretoi treta në skenën e Junior Eurovision të organizuar në Maltë. Dashurinë do ta zgjoj. Edhe pse një interpretim më shumë në gjuhën shqipe, voglushja shqiptare arriti të emociononte publikun e Maltës. Thank you. I love you. Kënga Besoj u rendit në vend të 13 të Festivalit Europian të këngës për fëmijë që u fitua nga Gjorgjia. Gjeniu i vogël në televizionin Klan ishte piknisja e një rrugtimi për Klestën dhe një garanci që talenti i saj të duar shtrokitet edhe në skenat europiane.